Euroja është një kontinent me shumë diversitet dhe pasuri, por ka edhe vende që përballen me varfëri të madhe. Në Moldavi, rreth 25% e popullsisë jeton nën pragun e varfërisë. Kjo vend është I njohur për prodhimin e verës. Ukraina vjen e dyta në listë. Industritë kryesore përfshin metalurgjinë, makineritë dhe energjinë. Armenia, e cila është e njohur për kulturën dhe historinë e saj, ka një tregti kryesisht të varur nga Rusia. Georgia, e cila ka një ekonomi të bazuar në bujqësi, ka një shkallë të lartë të papunësisë. Në vendin e vogël të Kosovës, rreth 30% e popullsisë jeton nën pragun e varfërisë. Pavarësisht sfidave, këto vende janë në rrugën e tyre përpara dhe shpresojnë për një të ardhme më të ndritur.